Këshilli i komunës së Gostivarit ka mbajtur seancën e 12 radhës. Ndryshe nga dy seancat e shkuara, punës së Këshillit komunal të Gostivarit sot janë bashkangjitur edhe këshilltarët e RDK-s. Vendimin për kthimin e këshilltarëve opozitar e ka komunikuar këshilltari Sherafedin Veseli. Ne në seancat e ardhshme dhe këtë seancë do të kemi pjesëmarrës dhe do të mundohemi të kontribuojmë për qytetarët, edhe ajo qëllimi i asaj që kemi qenë në moratorium, ka qenë shpallur në pres konferencë, e cila besoj se është shumë e qartë për mediumet dhe për gjithë ne si këshilltar. Besojmë që në të ardhmen do të kena mirëkuptim si këshilltar, që edhe ne në këtë këshill, si pjesë të cilët ne prezentojmë qytetarët, të japim kontributin tonë dhe të kena mirëkuptim njëni me tjetrin dhe punët të ecin si duhet në këtë këshill për të mirën e qytetarëve. Këshilli më pastaj ka vijuar të punojë në normalitet. Pikave të caktuara të rendit të ditës janë shtuar edhe pika shtesë me interes të përbashkët. Është debatuar në veçanti për secilin nga ata, ndërsa këshilltarët me shumë interes kanë treguar për propozim konkluzionin për miratimin e raportit kuartal 2 për realizimin e buxhetit të komunës së Gostivarit për vitin 2014 dhe e propozim rebalansin e buxhetit komunës së Gostivarit për vitin 2014. Arsyet për rebalansin e buxhetit komunës i ka paraqitur Qiret Elezi nga sektori për financa dhe buxheti komunës së Gostivarit. Rebalansi buxhet të Gostivarit për vitin 2014 do të pësoj një rënje prej 4%, 4.03%, dhe atë si rezultat i disa shkaqeve në një, ndryshimi i shpërndarjes së të hyrave burimore, në ndi për shkak të kërkesave të ndryshimit të shfrytëzuesve të mjeteve të buxhetit, jemi evident se kemi themeluar një shkollë të re të mesme, pavarësisht në shkollën e mesme të medicinës, të cila po ashtu ka projektet e veta dhe planet e veta financiare, si rezultati asaj dhe kërkesave të shfrytëzuesve të tjerë bashkërisht bëhet edhe ndryshimi i këtij rebalansi. Tjetër kemi ndryshim në shpërndarjes të projekteve të ndryshme zhvillimore, po ashtu kemi një projekt i cili do zgjat 20 muaj e kanë në vim, është i pafond, mjetet kanë arritur nga Komisioni Evropian, vlera është prej 101.000 euro dhe si rezultat e saj jemi të detyruar sektori për finansa që të implementojë në programet zhvillimore. Po ashtu kemi një ndryshim sa i përket barcës së mjetëve nga viti para prag 2013, që është nevojshme që këta ti paraqesim për vitin 2014, gjithsesi dotacionet, mjetët që ngangen nga viti 2013 i bartin në vitin 2014 dhe i rrisin atë pjesën e buxheteve. Më pas është debatuar edhe për punën e ndërmarrjes publike komunale, me çrast para këshilltarëve një raport më të detajuar rreth funksionimit të ndërmarrjes, ka paraqitur vetë drejtori Mehmet Ali Xhaferi. Kemi të bëjmë një saldo pozitive, fitimi cili ka 47.261.804 denar, krasim me 3 milion e parë, ku kishim 15 milion denar, 15.956.634 denar. Unë vetëm shkurt mund të informoj se çka është që e arrim këtë rezultat financiar. Kemi të bëjmë me zvoglimin e harxhimeve në ndërmarrjen publike komunale dhe rritjen e fakturimit ndaj harxhusve tonë dhe për shërbimet të cilat i kryen ndërmarrja publike komunale. Ndryshe me shumicën e votave, këshilltarët komunal kanë miratuar edhe propozim vendimin për themelim të ndërmarrjes publike për ekonomizim me sallën sportive Rinia, propozim vendimin për kofinancim të projektit IPA për bashkëpunim ndërkufitar, propozim vendim për plotësimin e vendimit për aprovim të listës për projekte prioritare për kanalizime fekale dhe atmosferike dhe sistemeve të ujësirësit në territorin e komunës së Gostivarit, si dhe disa propozim vendime për inkorporim në planet urbanistike të disa objekteve të ndërtuara paleje.